Strategia kundështarve tan kanë qënë që të gjithë emrat e njohur dhe të lodhur të 30 viteve politik të fute në vëndet e sigurta. Kjo është një strategi e cila unë besoj që nuk ndimon, njerës që kanë 30 vite kryetar partijës, që s'kan fituar kur një mandat vetëm, pra le themit autobuzi kuqit, si ston nga anët e nënëstime, ku të gjithë paria ullet në vënd parë, dhe thot në djall familia, përsa ko që futen patriarkët brënda në tren ose në autobus. Parimi në shmë ndryshë, ne themi, ata që janë patriarkët, ata që janë kryesuesit e familjes, ata që janë senatorët, siguron që futet e gjithë familia brënda në autobus për para se të mbyllen dyrët dhe pastaj futen vetë. Është një strategji, do t'a shojmë. Unë besoj që është një strategji fituse. Është ideja juaj originale, apo... Është diçka që ne kemi diskutuar, ka qenë fakt ideja fillimisht e Gramoz Ruçi. Gramoz Ruçi ishte i pari i cili e vuri vend eksperimentoi në 2017. Dhe ajo që Gramozi dëshmoi është që pati një energji të jashtëzakonshme. Pra, praktikisht vendosja e tij në kufi markoi ku është kufiri. Me Partinë Demokratike ti se kupton ku është kufiri, është kufiri ke Saliu, është ke Fatmir Mediu, është ke Dashej, është ke Dulja apo ke Shpëtimi Drizi.